Djali I gjunjës zohet para të dashurës, Arbana Osmani, dëshmitare e një propozimi për martesë. Moderatorja Arbana Osmani është bërë dëshmitare një propozimi ditën e djeshme. Ajo ka publikuar video në rrjetet sociale, ku një djalë është gjunjëzuar para të dashurës së tij dhe me unaz në dorë I propozon për martesë. Vajza ka pranuar propozimin dhe të dy shfaqen duke u përqafuar dhe duke shkëmbyer puthje. Ky moment I ëmbël ka bërë që moderatorja shqiptare të shpërthejë në lot, teksa dëshmonte në rrugët e Londrës dashurinë e një çifti të ri. Ne po ecnim në park dje dhe dëshmuam një moment romantik të dy personave komplet të huaj dhe gjeni kush nisi të qaj. Dhe ajo tha, po, shkruan Arbana Osmani krahas videos.